Sa kohë, për shembull, nëse unë shkruaj sot Dukagjin, po du me ndru studion, për shembull, mas sa ditëve ose jave ma dërgon të një plan? Konsultën e parë e bojna me njerë mas një jave. Na jena një ekip prej 5 veta në zyre. Konsultën e parë me njerë mas një jave e bojna, tash varësisht ndryshimet që i kërkoni ose që nuk ju pëlqejnë diçka, mundet me na marrë edhe një javë tjetër, po te konsulta e dytë 100% kena me konë okej, do më thonë s'kena nevojë me vazhdu me konsultën e tretë. Mrenda 2 jave, 3, maksimum, muj me thonë një muj, varësisht për ngarkesës që i kena në zyre, një projekt mundet me u bo prej fillimit deri në fund, do me thonë mundet me u bo gati për dorëzimin për me marrë oferta, se tash na e kryna komplet procedurën që ju si pronar keni pas me e kry. Për shembull, e çojna projektin, marrim oferta për mobilje, marrim oferta për tavan të lëshun, marrim oferta për laminat ose parket ose keramik, do me thonë i marrim ofertat e cilësojna cila është kompania më e mirë që ja vlen me punu, varësisht edhe pe çmimit, po edhe pe kualitetit, cilësisë, edhe vazhdojna do me thonë me atë kompani duke u konsultu me juve. Por edhe në rast se unë kur them, po e du ti planin tënd, po e du në këtë bon edhe në këtë mobileri ose në Absolut nuk është problem. Na i kena për shembull 2-3 kompani që bashkëpunojmë rregullisht, që ja u njohum punën edhe që i kena kriju besim në punën e tëne edhe Edhe ata na besojnë punën tonë edhe na i besojnë në punën e tyne. Me sy qelë që thojmë na, i shkojmë edhe premtojmë për një punë suksesshme. Do me thonë që ta kem qartë edhe na edhe shikus. Nëse unë të tham kaq kam buxhet dhe një muaj e kam pushim emisionin, unë ta aprovoj planin që ma ke rekomandu, unë nuk kam më nevojë më ardhë me ty me i shiku atë mobile, sepse ti i kryen krejtën kur di veç kam e gjithë studion e re. Absolut. Kjo është një super lajm për neve që punojnë, sepse puna ma e vështirë që e shtym, hajt këtë verë, hajt këtë dimën, por se s'kem kohë me u marrë me mjeshtër edhe me Eksakt, neve për shembull na vjen veç një takim, me e majt për një 2 orë, një takim, konsultat mujna mi bo edhe online, në mënyrë online, një takim na vjen edhe kur gjë tjetër, mo kur s'qimi kur të përfundon, me ta bo për hajre. Super, do të shihemi shumë shpejt, pra. Gjithsesi.